procesin da ish presidentit Ilir Meta, Monika Kryemadit, Piro Gjicos dhe Ema Cokut, zgjati nga ora 9:30 deri në 18:20 minuta. Fillimisht, Monika Kryemadi teksa kaloi pragun e gjykatës së posaçme, hodhi akuza ndaj Spakut. Po shkoj sot për t'u paraqitur përball një sistemi drejtësie të kastruar, në qoftë se inteligjencën e nuk e kanë aq të zhvilluar sa të kuptojnë se çdo thot fjala kastruar, për t'ju treguar dhe për të kërkuar nga ata kush e ka shpërndar dosjen në media që kanë nxjerr sekretin hetimor. Akuzat nuk munguan edhe gjatë seancës me dyert të mbyllura ndaj të dyshuarve, ku ish-presidenti Ilir Meta akuzoi se ishte arrestuar nga narkoshteti. Megjithatë, gjykata vlerësoi se arrestimi i tij ishte i ligjshëm dhe për këtë arsye u dërgua në paraburgim, mbasi u la në fuqi masa e shpallur në mungesë ndaj tij dhe që është arrest me burg. To kanë bërë po përsëri një provokim shumë të hapur për mua dhe familjen time, sepse ata e din shumë mirë marrëdhënien time personale me zotin Meta, dhe në mënyrë të qëllimshme na kanë futur të dyve në një sallë për të marrë masa arresti në grup, kur secili nga ne ka masën për ta marrë në mënyrë individuale. Gjyqtari Erion Çela vendosi të ndryshoj masën për të dyshuarin Piro Gjigjo, për të cilin nga rreth shtëpie u zbut qëndrimi dhe ai do të vijoj në detyrim paraqitje. E njëjta mas është edhe ndaj Ana Cokut dhe Monika Kryemadhit. Nuk është se kishim në shpres, po të paktën nxorëm ato që kishim për t'u a thonë, ja thamë në sy edhe se ngrishin do të kohë. Për çdo gjë që akuzohet Ilir Meta nuk ka asnjë lidhje. Në cilin ambient të paraburgimit do ta çojë zotin Ilir Meta dhe pse e humbi qetësinë gjatë seancës klienti juaj? Nuk e humbi qetësinë, asnjëherë nuk e ka humbur qetësinë. Sigurisht toni i lartë, argumenti e vërteta thuhet me zët lartë, nuk thuhet me zët ullët, është në të drejtën e ti, sa i përket paraburgimit nuk e di, sepse këtë është vendimarrje drejtorisë përgjithshme të burgjeve. Teksa Ilir Meta ka statusin e të paraburgosurit dhe pritet ta apeloj vendimin, pyetjet fillestare për momentin nuk lidhen me apelimin e palëve. Shoku juaj i politikës dhe bashkëshorti juaj Ilir Meta, sonte, ishte derisa ta thot gjykata. Sot shkon në një ambient paraburgimi, sipas vendimit të gjykatësit Erion Çela, do t'i dërgoni ju veshje dhe ushqime në rast se ai kërkon? Nuk pranon asgjë nga unë. Tre prokurorët e SPAK, Altin Dumani, Sotir Klapi dhe Arben Kraja, do ta përfaqësojnë akuzën edhe në gjykimin, në apel dhe në shkallët e tjera. Dhe ata do të jenë zotrit e kësaj çështje derisa hetimi të mbyllet. Për Top Channel, Anila Hoxha.